Të mylla, ja kishim bashkëpunu, nështë as kishim, mund të ishim da si që një nda tje vla me mërësjellë, si ja e mirë, falë për nuk takona në lojë. Vetëm se ka dash me kryu një super situatë përveç Kërvatit. Që kujton se dojtë ngritë e lartë. Skemën e keni pas për me vala, skema ka I thash do bashkëpunojnë. Po pra. O ti, me nëzërrat video, kur I kam thanë kodin, O migu. Shu, po se të regojnë, do zoti, do jetë edhe I diqa tjetër. Nuk I konvenon atë me. A I nëzërë plaj malë të gjanë. O migu, I gjë tjetër, a je di që e di shumë mirë që qoftë se sulmoni njeri këtu e faktorizon. Ti e ke mbajnë lojë, Jo, këtë do këtu brenda. A je vedishëm? Po, ja, ty për shemull që me trojt nga televotimi. Je I vedishëm tash që çdo person që ti e sulmon e ngrej edhe faktorizon. Po. A ka ndodhur kjo gjë me Selinin konkretisht? Po. Faleminderit. E shef që e ke faktorizuar ti. Selinin, po. Po dhe po vazhdojnë. Shef që e ke Po jo faktorizuar. se kena aleancë fshetë, ose ti. Jo, aleanci direkt tu brenda është akuzuar. M'fali sekond. Po tanin, M'fali sekond. Tu brenda është akuzuar, për shembull, Kristi, Njeri dhe Selini për aleancë fshetë. Ku konsistonte kjo aleancë fshetë? Debatet që kemi midis nesh, nuk I përhapim me tjerë, I majmë brenda nesh, sulmojmë njëri tjetrin, ngrejmë njëri tjetrin pa I dhënë mundësi tjerëve. Këtë gjë hipotetizova unë që po e bëni ju. Po këtë bëjmë nga urrejtja që kena për njëri tjetër. Urrejtja, po ti, në qoftë se do doje ta eliminoje, ti e lije ke lojë me gimbon, të zhdukeshe. Mbajt lojë përderisa po shkon dhe pe sulmon. Jo me motëm ka shet gruna jo. A e lije të zhdukeshe. Më ka mallku djalin, më ka shafen. A e lije të zhdukeshe. Jo me gotë se janë ço gjana. A e lije të Ajo është ofenduese. Ajo ka prish marrëdhënie familjare tezë saj. Një sekond. I gjë ka kalu përgjigje. I gjë është përgjigje, të vazhdosh debatin e të prishesh tash. Gjë tjetër është merresh për ditë. A puna saj për ditë? Për ditë. Po sa e kam në interesit teme. Ke edhe ti. Po kjo pra është aleanca indirekte. Se do të me eliminuat person nuk e faktorizon çdo ditë më shku me sulmu. Ti po shkon çdo ditë pe sulmon pa të fola aty hiç, se ti po don me marrë lojë. Po. Jo, ke bëllë ti. A ke shkuar Jessica Çoçap? Jo, në maja, ja mu. A ke shkuar Jessica Çoçap? Ti është po don mu faktorizu me to që Kërvati të sot për kryqin e Ja provokimet e mia. Po, pra, pse provokon pikërisht Selinin ti? Pse faktorizon pikërisht Selinin? Edhe ty të kam provokuar. Se sulmet e shumta. Edhe ty të kam provokuar. Po pra, po sulmet e shumta, këtu ke rolin antagonistit, ama kryesorja që ti sulmon në limite. Për ditë është Selini. Sipas Selinit thotë që jam lojtare më fort. Është Selini. Dhe Selini, sipas Selinit jam lojtare më fort. Edhe Selini e ka kuptuar këtë gjë dhe çfarë bën? Edhe ajo ta kthem se e di shumë mirë. E ka pa si mik, më mirë si armik. Faktorizohet më shumë dhe më leverdis më shumë se ky mu ças më ofendon. Unë ngrihem thot ajo. Ta sulmoj dhe unë se unë e di çka kundërpërgjigje do më japi ky mu. Unë e di sa provokohet ky, unë e di çfarë lafë do të thotë. Ajo që ti çon lojën në limite me provokime. Ne si kjo çështë opinioni pastaj. Si mund mos e ngrit kur ajo është ngrit nga një histori normal është ashtur për te mja thon ato fjalë. Ama ajo është ngrit se në momentin që ti I sulmon një vajzë pa drejtësisht dhe ja thu gjithë ato fjalë, normal se publiku do të jashtë. Normal, se ti nuk I drejt mja thon ato fjalë. Ti nuk I drejt mja thon ato fjalë asaj një vajzë kështu nga hiç mja thon gjithë ato fjalë. Ti ja ke thon gjithë ato fjalë vazhdon ja thu se ti don me faktorizu ata dhe veten lojë. Ti për jashtë ke ardhur, ke dashur me faktorizu. Ke dashur me fituar Jo me fitu. Ama të leverdista ma shloj. A të leverdista ma shloj. Selina ka finalen garantuar edhe me fjet Po pra, pikërisht pra, ty të leverdista ma shloj. Brikena ka finalen me fjet gjumë. Ty të leverdis pra ta ma shloj. Unë jam rrezik për çdo ditë. Ti e the. Unë duhet me luftu për çdo ditë. Nuk e njoh personalisht. Unë jam rrezik. E kam pa në Instagram, kam pa fotot në Dubai. Edhe ke shpif akuza me provoku. Ama kështu ti e ngren. Cila akuzë? Kam pa pyetje o zoti. Po pra po. Po ti e ngren mi. Pyetje që nuk jam pyetje për ti bë. Televizoshte. Jo pyetje. Ishim tjetër shpifje. Brazilan e pyetje të shpifje. Që janë pa vërteta. Te Dubai. Edhe je ti që merr përsipër barë. Përderisa, shi sekond, përderisa ti ja ke thënë gjithë ato fjalë shpifme, gjithë ato gjën, gjithë ato ofendime. Pse si lere hat gocën, mirru me mirë, mirru me një person tjetër, pse mirësh hala me to. E kam lënë më, marr ajo. Se çosh në mëngjes të mirë. Ka shak kryqin më. Se mirësh prap me to.